Kjo e mushuar që po trajtohet në repartin e mjekësisë fizikale dhe rehabilitimit, është dashur të caktoj termin një muaj më herët, por pavarësisht vonesës për të marrë këtë shërbim, ajo është e kënaqur me shërbimet e ofruara nga stafi i klinikës fizikale dhe rehabilitimit. Këtu ka mjekë shumë të mirë, mjekë të mira, na këshyri, na ushtrimet të mirë janë, në regull po shkan e kërkesa, po shkë ke pak ma aset. Nja, ta ma një muaj. Një mund, me 15 në ndurë, pas, asi 8 orë në ndurë 15 e komunisë. Njësoj si kjo paciente, thanë dhe të tjerët që tashmë po marrin trajtim në këtë klinik, por nuk pranuan të flasin para kamerës. Këtë shqetësime pranon edhe drejtoresha e klinikës mjekësisë fizikale dhe rehabilitimit, duke përmendur përpjekjet që të evitojnë listën e pritjes. Gjithmonë, po them, mundohemi që ajo kohë me qenë sa më shkurtë e mundshme, por nuk është vetëm në dorën tonë, është diçka që nuk më varet nga ne. Ka periudha të kërkesave më të mëdha, ka periudha që do më thonë kërkesat janë më të vogla. Normalisht, kur kërkesat e pacientëve janë më të vogla, edhe pritjet janë më të shkurta. Problem tjetër është vjetërsia e objektit të shtretërve dhe pajisjeve. Krasniqi pohon se objekti i ri është ndërtuar, por shfrytëzohet për pacientët me koronavirus. Në kuptimin e infrastrukturës, jemi keq. Do me thamë, nuk kemi mundësi me ofru ndoshta kushte, shërbime perfekte, të pas parasysh frekuencën e madhe të sëmurve të cilët frekuentojnë brenda ditës, por në këto kushte ne po mundohemi me realizu punën tonë. Në këtë repart trajtohen numri i madh i pacienteve brenda vitit.